Disa politikan kanë thënë së fundmi se reforma në drejtësi ka vdekur. Ajo nuk ka vdekur, por mundësia që politikanët e fuqishëm të kontrollojnë dhe manipulojnë sistemin e drejtësisë është pothuajse e vdekur. Ambasadori Amerikan optimist për reformën në drejtësi nuk ka vdekur, por po friksohen të korruptuarit. Në BE nuk shkohet me prokuror që nuk dënon korrupsionin. Regjistrohen 7 kandidat për kryeprokuror të përkohshëm. Konstituimi i KLP-s në ngërç, kandidatët e shoqërisë civile s'plotësojnë kriteret. Bllokohet pasaporta ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri. Krimet e rënda i ndalojnë daljen nga Shqipëria, por avokati i tij reagon, vendimi pas sens, do ta apelojmë. PQZ gjobit me 1 milion lekë 3 partitë kryesore në vend nuk ishin zbardhur të plota shpenzimet në fushat, debat për kontratën e lobimit PD-s. Vjen akuza për vepra terroriste ndaj të dyshuarit për shpërthimin në New York. Presidenti Trump kërkon bllokimin e llotarisë amerikane. Mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin Ora News. Ambasadori Amerikan i ka përcjell një apel të fortë palëve politike t'i lënë mënjan mosmarrëveshjet e parëndësishme dhe të ulen për të gjetur një prokuror të përkohshëm. Lu tha se politikanët duhet kuptojnë se sistemi i ri në drejtësi nuk mund të ketë një prokuror që mbron politikanët. Ndryshe nga disa politikanë, diplomati amerikan tha se reforma në drejtësi nuk ka vdekur dhe se politikanët kanë frikë nga kjo reformë. Në kulmin e debatit për zgjedhjen e kryeprokurorit të përkohshëm, ambasadori amerikan Donald Lu ka lëshuar një mesazh të fortë, duke i bërë thirrje qeverisë dhe opozitës t'i lënë mënjan mosmarrëveshjet e parëndësishme, siç tha ai, dhe të gjenë një kandidat. Por diplomati amerikan ishte i qartë kur tha se dy palët duhet t'i japin fund epokës kur prokurori i përgjithshëm mbron politikanët e korruptuar. Shqiptarët presin me padurim për drejtësi. Dhe politikanët kanë frikë. Disa politikanë kanë thënë së fundmi se reforma në drejtësi ka vdekur. Ajo nuk ka vdekur, por mundësia që politikanët e fuqishëm të kontrollojnë dhe manipulojnë sistemin e drejtësisë është pothuajse e vdekur. Ambasadori Lu nuk hezitoi të drejtohet politikanëve që kanë thënë se reforma në drejtësi ka vdekur, për të thënë se nuk është e vërtetë dhe se politika ka frikë nga kjo reformë. Sistemi i vjetër i drejtësisë mbronti njerëzit me pushtet dhe pasuri, përmes korrupsionit dhe ndikimit politik. Sistemi i ri nuk mund të ketë një prokuror të përgjithshëm që nuk ndjek askund penalisht. Ky vend nuk mund të hyjë në Bashkimin Evropian nëse vazhdon të ketë shkallën më të madhe të ndjekjes penale të krimeve të rënda në Europë. I kemi bërë thirrje qeverisë dhe opozitës të punojmë së bashku për të gjetur një vendësues të përkohshëm të prokurorit të përgjithshëm, të cilët i përfundoi mandati pjesëveçar më 7 dhjetor. Të dyja palët duhet të japin fund epokës kur prokurori i përgjithshëm mbron politikanët e korruptuar. Ashtu si herë të tjera, Lu ka gjetur historinë e trisht të një gruaje e cila për shkak të korruptimit të gjyqtarëve ka humbur kujdestarinë e fëmijëve të saj. Kur ajo më në fund pati guximin të divorconte, në vend që të gjente drejtësi, gjykatët i morën fëmijët e saj. Kujdestaria për 2 nga 3 fëmijët e tyre ju dha burit i cili e rrihte, sepse i kishte korruptuar gjykatësin. Misioni Euralius dhe Obdat janë shprehur disa ditë më parë se kuvendi duhet të zbatojë kushtetutën për të zëvendësuar prokurorin e përgjithshëm, mandati i të cilit sipas tyre ka përfunduar në 7 dhjetor. Dhe pak minuta pas deklaratës së ambasadorit amerikan, kryeministri Rama i ka dërguar një tjetër ftesë kreu demokrat Lulzim Basha. Në një status në Twitter, kreu i qeverisë i kërkon Bashës dialog dhe bashkëpunim për zgjedhjen e kryeprokurorit të ri. Konkretisht në këtë status, kryeministri shkruan: Lulzim Basha është koha për të vënë drejtësinë mbi frikën nga drejtësia, dialogu mbi çdo mjet tjetër politik, negociatat për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, mbi gjithçka që na ndan në parti të ndryshme.
Lulzim Basha i dha përgjigje thirrjes së ambasadorit amerikan, por edhe lutjes së kryeministrit për sa i përket zgjedhjes së prokurorit të përgjithshëm të përkohshëm. Basha thotë se që prokurori i përgjithshëm të luftojë politikanët e korruptuar dhe të lidhur me krimin, duhet që ai vetëm mos jetë i korruptuar dhe i inkriminuar, dhe kjo sipas tij garantohet duke u nënshtruar procesit vettingut. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ju përgjigj ambasadorit amerikan Donald Lu, por edhe lutjes së kryeministrit për të ulur në dialog për prokurorin e përgjithshëm, duke cituar sanksionet kushtetuese. Që prokurori i përgjithshëm të luftoj politikanët e korruptuar dhe të lidhur me krimin, duhet që ai vetë të mos jetë i korruptuar dhe inkriminuar, dhe ka vetëm një mënyrë si mund të garantohet kjo gjë. Ai duhet i nënshtrohet procesit të vettingut, siç e parashikon reforma në drejtësi e sanksionuar në kushtetut. Basha thot se prokurori i përgjithshëm nuk mund të jetë politik dhe si i tillë nuk mund të emërohet nga mazhoranca. Që prokurori i përgjithshëm të mos jetë produkti i politikës, ai nuk mund të përzidhet dhe emërohet nga Edi Rama dhe Sajmir Tahiri, por nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë dhe 3/5 e kuvendit, siç e kërkon kushtetuta. Reforma në drejtësi është në kushtetut. Nuk ka reformë në drejtësi jashtë kushtetutës. Drejtësia arrihet pikërisht përmes zbatimit të kushtetutës dhe jo pazareve partijake. Në reagim, kryetari i opozitës kërkon krijimin e menjëhershëm të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, e cila sipas tij hap rrugë krijimit të menjëhershëm të SPAK dhe Byro së Hetimit që do të hetojë politikanët e korruptuar dhe krimin. Ka 8 muaj që në shkelje flagrante të kushtetutës mbahet peng krijimi i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, ndaj ne bëjmë thirrje që kjo situatë të zhbllokohet menjëherë, që reforma në drejtësi të zbatohet ashtu siç e parashikon kushtetuta. 7 prokuror kanë paraqitur kandidaturën për kreun e përkohshëm të akuzës shqiptare. Komisioni i ligjeve do të vijojë këtë të mërkurë seancën dëgjimore për t'i hapur rrugën votimit në seancë. Ndërkohë, duket në fakt se konstituimi i KLP-s është në ngërç pasi Komisioni i Shoqërisë Civile thekson se kandidatët e interesuar nuk i kanë plotësuar kriteret. Në orën 18 të kësaj të martë është mbyllur afati paraqitjes së kandidaturave për kryeprokuror të përkohshëm të Shqipërisë. Veç Ferdinand Elezit, i cili ishte i pari që kërkoi të votohet në parlament, në selinë e kryesisë së kuvendit janë paraqitur Besnik Muçi, Arta Marku, Granit Shau, Arçile Koçi, Artur Selmani dhe Ermira Tafani. Të 7 kandidatët nesër në orën 15 do të jenë në një seancë dëgjimore në kryesinë e kuvendit në Komisionin Parlamentar të Ligjeve. Pas kësaj procedure, emrat që do të kalojnë filtrin do të dërgohen për votim në seancën parlamentare. Procedura e nisur nga kuvendi për zgjedhjen e prokurorit të përkohshëm vjen për shkak të mungesës së funksionimit të KLP-s, institucionit që bën për zgjedhjen e kryeprokurorit. KLP-ja ende nuk është plotësuar për shkak të mungesës së përzgjedhjes së antarit të shoqërisë civile në këtë institucion. Por në një reagim të fundit të Komisionit ad hoc të shoqërisë civile, thuhet se kriteri prej 15 vitesh eksperiencë është një kriter që ka penguar formimin e këtij institucioni. Në 5 thirrjet e para të komisionit janë paraqitur 11 kandidat, prej të cilëve 10 nuk i plotësuan kriteret. Në deklaratë theksohet gjithashtu se janë 5 kandidatë të rinj që kanë aplikuar në një thirrje të gjashtë, por mbetet detyra e avokatit të popullit që të shqyrtojë kandidaturat e reja, të kryejë seancën dëgjimore me kandidatët e kualifikuar, duke synuar përfundimin e procesit brenda muajit dhjetor. Procesi i nisur për zgjedhjen e prokurorit të përkohshëm ka sjellë përplasjen më të fundit mazhorancë opozit. Këta të fundit kanë kërkuar konstituimin më parë të KLP-s dhe më pas nisjen e procedurave. Në fund të këtij edicioni lajmesh, në hapësirën e intervistës do të kemi të ftuar avokatën e popullit, zonjën Erinda Ballanca, me cilën do të bisedojmë mbi procedurat e përzgjedhjes së anëtarëve të KLP-s, por edhe mbi detyrën e avokatit të popullit. 2 funksionarët më të lartë të Lëvizjes Socialiste për Integrim, Petrit Vasili dhe Luan Rama, kanë sulmuar prezencën ndërkombëtare në Shqipëri dhe misionet Opda dhe Uralius për mënyrën se si po sillen me zbatimin e reformës në drejtësi. Këto misione, sipas Luan Ramës, janë bashkëfajtore në shkeljen e ligjit për zgjedhjen e Këshillit të Emërimeve në drejtësi, ndërsa kompromisin politik për prokurorin e përkohshëm, Petrit Vasili, e quajti të panevojshëm. Zgjedhja e kryeprokurorit të ri të përkohshëm dhe zgjedhja e Këshillit të Emërimeve në drejtësi ishin 2 raste të shkeljes flagrante të ligjit për zvendës kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Luan Rama. Por në këtë shkelje ligji, Luan Rama në një status në Facebook bën përgjegjes edhe misionet ndërkombëtare Opda dhe Uralius, të cilat jo vetëm që asistuan, por edhe i dhanë mend kuvendit të Shqipërisë se çfarë procedure duhet ndjekur.
Ndërsa nxituan të shpallin një deklaratë të tyre që ishin për zgjedhjen me votim të thjeshtë të prokurorit të përgjithshëm të përkohshëm, madje duke guxuar edhe t'i tregonin Kuvendit të Republikës së Shqipërisë jashtë çdo tagri etik e ligjor, kufite e legjitimitetit e të autoritetit të tij kushtetues, heshtën e nuk bëzan për zgjedhjen e KED-s në kundërshtim me ligjin. Asnjë fjalë, asnjë koment, dy fytyrësi korruptive, heshtje që e kompromenton rënd vetë rolin dhe misionin e tyre e i bën bashkëfajtor me tepsinë e drogës ku është miksuar qasja antiligjore korruptive e vetë mazhorancës që zgjodhi KED-n. Sipas Luan Ramës, për zgjedhjen e Këshillit të Emërimeve në drejtësi, u futën në short të gjithë gjyqtarët, pavarësisht nëse ata i plotësonin kriteret e përcaktuara në ligj. Më herët edhe kreu i grupit parlamentar të LSI, Petrit Vasili, në një status në Facebook, i drejtoi ambasadorit Donald Lu duke u shprehur se kompromisi politik që zhbën kushtetutën dhe ligjin s'mund të jenë pazari i radhës, qoftë ky i bërë në shqip apo anglisht. Gjykata e krimeve të rënda bllokon pasaportën e ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri pas kërkesës që prokuroria i ka dërguar disa ditë më parë. Krimet e rënda kanë vendosur kështu të ndalojnë daljen jashtë vendit ish-ministrit Tahiri, i cili ndodhet në hetim për dosjen Abilaj, një çështje e nisur nga prokuroria e Katanjas. Por për avokatin mbrojtës të ish-ministrit të Brendshëm, kërkesa e prokurorisë dhe vendimi i krimeve të rënda është pas sens në kushtet kur nuk disponohet asnjë provë re. Rëndohet pozita ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri. Me kërkesë të prokurorisë, Tahiri tashmë ndalohet të largohet jashtë territorit të Shqipërisë. Vendimi është marrë këtë të martë në gjykatën e krimeve të rënda, ndërsa kërkesa e organit të akuzës është paraqitur 2 ditë më parë në lidhje me çështjen ku ai ndodhet në hetim. Ish-ministrit të Brendshëm i është bllokuar pasaporta dhe karta e identitetit, ndërsa emri i tij është dërguar të gjitha pikave kufitare për mos lejimin e largimit nga Shqipëria. Por ky vendim i gjykatës është konsideruar i vonuar dhe i parsyetuar nga avokati i tij mbrojtës Maksim Haxhia, i cili është shprehur se do të apelojë brenda afatit 5 ditor. Nuk ka absolutisht asnjë fakt të ri që gjykata duhet të iniciojë dhe aq më tepër që gjykata të merrte masa për marrjen e një mase të tillë sigurimi siç është ajo ndalimit. Absolutisht asnjë argument nuk ka përveç se atyre që juve i dini tashmë ato pasazhe të thëna nga bisedat e Ndërkohë, ministri i drejtësisë italiane Andrea Orlando, vizita e të cilit përkoi në të njëjtën ditë, kur gjykata zbardhi vendimin e masës sigurisë, përmes të cilit i ndalonte daljen jashtë ish-ministrit të Brendshëm Tahiri, nuk pranoi të bënte koment për këtë çështje. Non commento le azioni della magistratura italiana e tanto meno quelle di quella albanese. Nuk komentoj veprimet e magjistraturës italiane, imagjinoni nëse mund ta bëj këtë, pra aq më pak nuk mund ta bëj këtë me vendimet e magjistraturës shqiptare, pra. Ministri i drejtësisë italiane tha se bashkëpunimi në shkëmbimin e informacionit mes dy vendeve, si dhe në rastin e dosjes Abilaj, ka qenë i kënaqshëm. Deklarata e ministrit italian të drejtësisë u bë gjatë konferencës që ai zhvilloi me ministren shqiptare të drejtësisë Tilda Gjonaj, ku nënshkruan një marrëveshje bashkëpunimi mes dy vendeve në sistemin penitenciar si dhe në fushën e legjislacionit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka gjobitur me 2 milion lek Partinë për Drejtësi dhe Unitet, si edhe sfida për Shqipërinë për mosdorëzim të raporteve financiare për zgjedhjet parlamentare. Po ashtu KQZ-ja vendosi të penalizojë edhe 3 partitë e mëdha, Partinë Socialiste, Partinë Demokratike dhe LSI-n me 1 milion lek për shkak të mospërputhjes së të dhënave në lidhje me shpenzimet e kryera gjatë fushatës elektorale. 5 vota pro, kundër, 2. Miratohet. Refuzimi për të dorëzuar raportet financiare për fushatën zgjedhore për zgjedhjet parlamentare të 25 qershori 2017 i ka kushtuar Partisë Drejtësi, Integrim dhe Unitet, si dhe sfida për Shqipërinë, 2 milion lek. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pas 4 orë debatesh e diskutimesh vendosi të penalizojë me 1 milion lek edhe 3 partitë e mëdha, Partinë Socialiste, Partinë Demokratike dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim për mos përputhje të dhënash në lidhje me shpenzimet e kryera. Ke propozuar 2 subjekte zgjedhore për të gjobitur. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka propozuar Partinë Drejtësi për Integrim dhe Unitet dhe Partinë Sfida për Shqipërinë. Pse nuk i keni thirrur? Dhe nuk mund të barazohet në sankcion Partia Socialiste me Partinë Lëvizja Socialiste për Integrim, të cilat thjesht i kanë deklaruar me pasaktësi raportet, por i kanë deklaruar, me ato partinë tjetër, PD-un dhe Sfidën, që nuk i kanë deklaruar fare, dhe me Partinë Demokratike që ka pasur shpenzime të jashtëzakonshme në vlera të jashtëzakonshme dhe që nuk i ka raportuar fare në KQZ.
Më herët administrata e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve propozoi 10 ditë afat për të gjitha partitë që të dorëzonin dokumentacionet plotësuese në lidhje me shpenzimet e fushatës, por propozimin e administratës antarët e Partisë Socialiste e cilësuan si tentativë të KQZ-s për të mbrojtur Partinë Demokratike. Është një tentativë për të rifutur në ligjshmëri në kundërshtim me ligjin këtë subjekt thyes të ligjit për deklarimin e shpenzime në kuptim të ligjit për partitë politike dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk duhet të bjeri në këtë lloj niveli që t'i bëj avokatin Partisë Demokratike. Unë 10 ditë që nuk e kuptoj rivënien në afat. Dhe as për të futur kjo histori në për spirale gënjeshtrash. Në mënyrë absolute jo, paktën unë personalisht. 10 ditë për të pasur përgjigje pozitive dhe korrekte në raport me këtë që ligji vetë kërkon. Nuk është rivendosje në afat, dhe mos abuzo kështu. Partitë të cilat u penalizuan me gjobë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për mosdorëzim apo mos korrektësi të raporteve të shpenzimeve financiare mund të apelojnë këtë vendim në gjykatën administrative. Kontratat e lobimit Partisë Demokratike me kompaninë amerikane janë bërë shkak i tensioneve në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Përfaqësuesit e Partisë Socialiste kanë akuzuar për fshehje të shpenzimeve, teksa Selia Blu deklaron se marrëveshja nuk ka qenë për fushatën zgjedhore, ndaj dhe deklarohet në fund të vitit. Kontrata e Partisë Demokratike me kompanitë e lobimit në Amerikë është bërë shkak i debateve të forta në mbledhjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Përfaqësuesi i Partisë Socialiste Eridian Saljani në reagimin e tij tha se KQZ-ja duhet kërkojë procedim në prokurori. Është shumë e madhe, flasim $650 milion nga partia kryesore e opozitës, së pari e pa deklaruar, së dyti nga kompani të cilat nuk u dihet origjina, dhe origjina dhe preardhja. Për përfaqësuesin e Partisë Demokratike Ivi Kaso, çdo gjë është transparente, por kontrata nuk deklarohet si shpenzim në fushat, por tek aktivitetet partijake të cilat deklarohen në fund të vitit. Janë kontrata dhe marrëveshje të cilat lidhen me aktivitetin e zakonshëm politik të subjektit Partia Demokratike, subjektit politik Partia Demokratike. Dhe si të tilla, ato përfshihen në raportin e përgjithshëm vjetor të vitit 2017 të subjektit politik Partia Demokratike e Shqipërisë. Të njëjtin mendim ka edhe antari i KQZ-s Hysen Osmanaj. Kemi pa me zë me figurë që dikush thashtë që ka mbledh 20.000 lekë një vot. Kemi pa deklaratat e forcave politike që janë mbledh votat. Dhe ju nuk e keni fut material kur kemi vënë miratimin përfundimtar të rezultatit zgjedhjeve. Apo është hera e parë dhe do ta futim si standard këtë që edhe deklaratat e forcave politike të pasqyrojmë. Mbi këtë çështje tashmë kanë nisur hetimet dhe prokuroria e cila ka kërkuar informacion si nga KQZ-ja, por edhe nga Partia Demokratike. Procedimi nisi pas akuzave të Partisë Socialiste se Selia Blu ka shpenzuar $1 milion me kontrata lobimi, një pjesë të cilave janë financuar prej kompanive offshore. Gazetarët në Shqipëri janë pa mbështetje dhe punojnë pa kontrata. Kjo është deklarata e ambasadores së Bashkimit Evropian në Shqipëri, Romana Vlautin, në forumin për zhvillimin e medias, duke garantuar vëmendje të veçantë të Bashkimit Evropian në këtë problematik. Kreu i prezencës së OSBE-s Bernd Borchardt u shpreh se një nga kushtet e demokracisë është media e lirë. Në forumin e zhvillimit të medias, problematike evidentuar nga ambasadorja e Bashkimit Evropian Romana Vlautin janë kushtet në të cilat punojnë gazetarët. Vlautin theksoi se gazetarët në Shqipëri punojnë pa kontrata dhe nuk kanë mbështetje. Për Bashkimin Evropian, kjo problematik do të jetë në qendër të vëmendjes. Ka shumë gazetarë të cilët vazhdojnë të punojnë pa kontrata dhe kjo për një shoqëri demokratike, por gazetarët dhe aktivitetin e tyre mbetet e papranueshme. Nuk kanë mbështetje dhe kjo ka një ndikim të drejtë për drejtë në financat publike. Media nuk është biznes si të gjitha bizneset e tjera. Transparenca e medias mbetet shumë e rëndësishme. Ne sigurisht kemi interesat përbashkëta dhe kjo është informimi i plotë i audiencës. Kreu i prezencës së OSBE Bernd Borchardt theksoi se detyra e gazetarëve është të luftojnë për të gjetur të vërtetën dhe se liria e medias është një nga kushtet e demokracisë. Liria e medias është kusht për demokracinë. Gazetarët duhet të luftojnë për të vërtetën. Shtrembrimi i ngjarjes i raportimit nuk është një problem vetëm në Shqipëri, por edhe në vendet e tjera. Diskutimet e forumit për zhvillimin e medias u përqendruan në sfidat e lirisë së medias në vend, vetë rregullimin e saj dhe shndërrimin e radio-televizionit shqiptar në një media publike.